Mirë mërama dhe mirë serdhët në emisionin Tabu. Ndonë se muaj i maj është muaj i ndërgjegjësimit për shëndetin mendor, prapë se prapë pyetem pse duhet që një ditë java po muajit e ne përkujton problemin ton jetësor. Kemi raste të vetvrasjeve në rritje sipër, ato nuk ndodhin vetëm në muajin maj. Kemi raste në rritje të depresionit, njerëz me probleme ankthi, rritje të shkurorzimeve e problemeve të tjera. Kur sëmundja e dikujt lidhet me trupin, shprehim keqardhje, ofrojmë mbështetje, i vizitojmë, kemi mirëkuptim dhe shqetësohemi për jetën e të afërmit tan. Por kur dikush përballet me një çrregullim mendor, friksohemi, largohemi, nuk e kuptojmë, nuk kemi durim. Ata persona janë socialisht të padëshiruar dhe sikur janë fajtor dhe meritor për gjendjen në të cilën ndodhen. Me ne sot janë dy ekspertë të fushës, dy psikologë të shkëlqyer të cilët do të na ndihmojnë të kuptojmë më mirë për këto çështje. Së pari do fillojmë intervistën me zotri Aheron Bobaj e më pastaj do të na bashkëngjitet edhe zonja Valza Aliu Hyseni. Mirë se erdhët, zotri Bobaj. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Shëndeti mendor, çfarë mendoni, është tabu apo vlerë? Pa tjetër që është vlerë, kryesore. Varet... Ndo njerë tabu, ndo njerë vlerë. Varet ku cilin pjesë hasim e kanë cilin familje hasim. Nëse shkojmë për fatë kja që hende në për zonat në shta rurale, hala është si tabu, besoj në do shta në bestytit të ndryshme, që ndo shta pjesë mendore mundet më shëru në anën spirituale, po njështë përzin që anën spirituale ka në vetë, anën psikike ka në vetë, anën emocionale ka në vetë, që të trija duhet me pas një balancë që me mund me funksionu njëna me tjetërën. Nëse njështë duhet me funksionu dhe funksionu e ma mbi, nëse që të trija të janë të balancu me pa tjetërën. E qëfar me ndoni, prej nga vje depresioni, angthi, problemet e tjera që janë vazhdimisht në rritje, sipër, sidomos në shoqinin tonë, që ka pëndodhë? Është një pytje të shuji, kjo që pëndodhë të në ashtë, si më është bukra alarmante këto detet fundi që ka pëndodhë të ne, po është në kretë botën, dhe thyrëse që kretë botë është shqetsume dhe kjo ka efekte na, në si njerëz jemi të kryum, me jetu në pache, në është njëmin një tjetërin, nuk jemi të kryum, jetojmë si armeq me një tjetërin, nuk jemi kafsh, jemi njerëz, edhe pse dita ditës që ka përshofim, në është ta ma shumë përmësojmë për kafsh ose për njerit, në është ta më zdalë direkt për temës, për shambull, një nan, ojk, ose ari, ose një qenë, nuk e braktis kur klyshën e vetë. Sot nana për i braktisin fëmijët e vetë, në për bërlogje, në për tutje. Aty në qëndronë mrapa një histori i breshtë, qoftë një dhunë psikike, qoftë një dhunë emocionale, ose që të gjitha. Nëse flasim në anën tjetër personalitetit, shumë një është të me punë, që aty jom mirë, që aty jom keqë, që ka pëndodhë me mu, së mojë me gjithë vetën. Nësi, o shumë i thjeshtë me spjegu, po një është nga rkesa bandë vetë dhe një është më vëmullë me u fokusu mjaftushën që mu më firmu mjaftushëm. Për shambull, kretë kush ka fëminë, një bebë, ndo është ta 2 vjeqë, 3 vjeqë, gjash villimit e sipër. Ki pa qatë moment që e bebë kanë, qatë moment e e mashtronë fillan me kesh. Edhe pse halloj ka halloj në sy, minjerë mashtronë fillan me kesh. Dhe më thonë, në shuvim që qaj fmi i veqë i ka dy personalitete. Në linje me dy personalitete, shumë normali. Ma ndje gjatë rrugës, jetës, ma ndje përcektojme, bëjtë asë që shëritemi, edukata familjare, dikush është ma religjaz, dikush ma jo, ata që ka hajmë, ata që ka pimë,
kretë kanë ato efekte na. Edhe më ndje gjatë fazës pubertetit, mas fazës pubertetit, këtë më varës se qëfar baza fëmijëris lunë rëllë shumë të madhë. Po pse ne, si kur ikem prej atyre edhe më të dashurve, kur kanë probleme mendore, si kur në ngjitet smundja, si kur e lëmë gjithmonë friksojme se mos po dikush me qenë në depresion apo me pas probleme. Atëherë gjithherë në të shumë të në rast dhe mbeten, ngelen vetë. Ngurojnë ma ndje me kërku ndimën e juj, për shembol si profesionistet të tjerve, edhe ne i largojmë me dashje apo pa dashje. Në shumë të raste, vërës si konsulent, kur vjen njerës me kushullu me folë, në vetë kur flasim i dikan lirohemi. Kur lirosh, ti lejon trunit mjaft hapsir që ajme i perceptu sanet. Kur na mbushem i gjdo dit, atër e dikon aja ka me eksplodu, ka me kërsi dikon. Tash, shumë dhe rasve njerës nuk din që është mjë qasë një familjarit, edhe është e vërtet që ti familjarit ta nuk mund është me ndimu. Mund është me një mund një të huajt, për familjarit nuk mund është me ndimu. Tash më varët se për që ka flasim, ku është problemi, ku është qështja. Dhe kur mund është me ndimu, në qëfar raste? Shka, komunikimi është i shajt. Është mirë me folë gjithmonë për të gjitha. Jo me lonë moment fundit. Zakonisht prendë, po edhe të pjekurit, nëse është një gjithë shumë tjeshtë, vjen për shkollës ose për punës, është që është pak i stresumë ose stresumë, dhe momentin që i pytë, a je mirë, ta më shilë derën, mëse le me ka se bashkë ta kam shilë derën, aje ose aje ka nevoj me folë. Ska nevoj asë me kompliku, s'ko gjemë do shta me lonë 10 minuta, edhe me të rukit në derë me të butë, ose me pregadit një qaj, ose një kafë, ose një diqka. Këj kemi nevoj për një miqasi, për një afërsi, për një ngroci, edhe me fillu një biset qetë, se besam që, po thamë, komunikime është i shajtë. Nëse nuk të regon se ku është probleme, ku është qështje, na nuk mujë asë më të ndimu. Po ne nga njëherë personën e dashën apo të afer, ne e vrejmë që ka ndryshu, i vrejmë disa simptoma, është me ose e heshtor, i tërhjekon, vrehet ftyra, vrehet reagimet. Po gjua trupit. Po gjua trupit të gjitha, ne mundemi me identifiku, po edhe kolegu në punës e gjitha. Si duhet, si sugjeroni ju që është qasja maj mirë për mi ju qasë, mos mi thonë direkt, kërkon dim, po... Me prit momentin e duhon. Momentin e duhon, zakonisht, njështë nuk kanë qef me uha para të gjithve. Për fatë kesh, po jetojme në shëshni që para gjykojme shumë. Një shpesh kanë munges të vetë besimit, edhe nuk kanë qef me fondë është ta para dikuj, prikson me thonë është ta po më pengon kjo, ose kam ka ndodhë kjo, ose ma tha dikush një fjallë, ose një qka do. Mirë është me pritë momentin e duhon, edhe nëse do në mjë qasë dikujna me ndimu, është pjesa maj mirë, gjithmon me lorë, me oqetsu që të ata pak. A i theki një shok i jemi, theki bo një zhuk, theki mësele, theki s'ka qara, theki pa folë. Thësha po, mi u bo, thësha zhuk po, thësha po, ka një herë edhe mundohen me ndimu, por nëse personi zdanë nuk pranon ndimë, atëherë du të me lonaj vetë mu afru, po du të me qenë atmosfera ose me qenë bashkëpunimi mes dy njerëzve mjafti besushëm ose i ngratë që e me pasë vullnetën ose dëshire me folë. Në shumë të në rasteve, kur ka pati kush vetë vrasje, ndëgjoshe familjarët ose shëqinja që thoshin kur s'kisha besu që a i ka qenë depresion ose sepse nuk ka dhonë as një shenjë. Janë shenja, po ka njerë që din me u kamuflu shumë mirë.
njeriu dhe me u kamuflu. Ka njerë që kam probleme, kitë kemi probleme, kitë kemi të lashe, po dikush është i mirë që dhe me nda sanët, dhe me nda gjanat. Puna është punë, familja është familje, shëqnia është shëqni. Dikush nuk dhe me nda, s'ka qef me shqecu në është ta familjarin, s'ka qef me shqecu ato, po që është e keqa që ne akumulohemi gjdo dit, edhe vjen momenti edhe e bërë një gjesh që ka nuk duhet me bo. Për më ardhire të vetë vrasja, aj person, aj ose aja duhet me përjetu diçka shumë të madhe, spaku disa trauma, ose një traumë shumë të madhe, qoftë abuzim seksual, dhunë seksuale, ose dhunë psiqik, ose një dhunë super emocionale për më ardhire të vetë vrasje. Pra, varë dhe për individit, dyko zhvunë, për asaj ego, dikush ka shumë ego, ka dikush shumë krenari, edhe nuk e lejan më ardhiret e qaja. Pa ta që kanë munges të vetëbesimit, nuk komunikojnë, izolohen, mundin i familjarët me i vrejtë nëse dikush nuk është qehet me regull, nuk lahët, pritar me shkun punë, mjafton që të simptoma me pa që diçka nuk është në regull. Dhe më dikush din më më shef, më kamuflu, dikush jo. Dikush dopsot shumë, dikush plotsot shumë. Dikush ton pesh, pe stresi, pe nga rke, dikush dopsot, po nuk han heq. Persona ka që rinë dhe në mëngjas pa flajt, pa gjumësia, i shkatran. Dhe aty e normal, dikush e ka një siklet, e ka një gali, nuk është e rastisht me... Kështë do në këndohë rrasër, gjithka ka një arsye dhejta. Janë shumë atë të ndishëm. Po, sigurisht, të mos njerë që janë empatik, që janë shpirti huj, që thonë që janë gjithë më menojnë tjertë, me rrugullu tjertë, me qenë mire, harrojnë vetën, e që aty linë problemi, kur të harrojnë vetën. Ashtë edhe si simptom tjetër, kur kemi angthe, a simbolizonë kjo diçka që jemi keqë, shpirtërisht, apo... Pa tjetër, angthi është qaja që na i thojnë, ka kapë si cilaj sikleti. Po posë, dhe më thonë, në moment që ti povunë prej angthit, ma ndi fillan qërgullime angthive. Angthi ka vla frikën, e ka panikën, e ka paranojnë, është një familje, një unë atë kapë tjetër të lëshanë, kanë jetë të sulmojnë që të gjitha, edhe hupësh. Filon bised me vetën, edhe pse shkenstarisht me fol me vetën kur është, kur t'i sqarosh me vetën, ka momenti ku është okej. Më nëse t'i ki fillu konstant me fol me vetën edhe i non stop angth, i ki panik, i frik, po she andra, po që është i njërësiton, ma të erë është alarmuse. Dhe me thënë hapi i parë, duhet me kërku ndihmën. Po, zakonisht, njerëzit shkojnë, mirë është me shku të mjeku, një mjek familjar, edhe nëse mjeku sugjera me shku, me bisedu me dikano, që në psikolog, konsulent, ose në gjashëm është mirë me shku me fol, me i sharu senet, me majtë seancat regull, ta me ndru ndështë ta qasjen ndaj vetës, ka njeri me shumë të keshë ndaj vetës, nuk i vrejmë, nuk i kemi orare një jetës i duhet, i loj ma nështë asanet ma pozitive, natyren, orare një punës, për shumë nuk i kemi me regull, ushqimin se kemi me regull, shumë sanë i loj në rral, për që në shëndet është diçka shumë e madhe. Ka që disa sugjerojnë, për shumë, dërgoj minert në neuropsikiatri, po aty du të me pas kujdesë, të nërëpsikiatë zë bërë me shku pa ta sugjeru mjeku. Përshka kështë ti ndoshta momenti që kënë të nërëpsikiatër e ka obligim më tjetë medikamente se ka punë. Që njësër, mas njësër, pikresht me ndollë një tentim vetë vrasje ose vetë vrasje, atër e imbetit nërëpsikiatërit. E kuptuho që aje ka obligim më të ebë terapinë, po së ti si obligu me marë terapinë. E shku që ta preferohet me shku të një me familjarë, ma ndi të specialisti me shku gradualisht, e ma ndi me vazhdo tjera. Po, po. Po, kurse se me vujnë heshtje. Heshtje a vrajt gjithmonë. E ju keni shumë raste
edhe të krimeve dhe të lejta të ndryshme. Qka ishtë të ndikë që të vras? Sepse edhe vrasjet janë në rritje si për këto vitet e fundet. Po, për fatë keshë. Është bukur alarmante tek ne numri i vrasjeve. A të me tonë që ai njëri ka probleme ndorë? Po, dukshëm që po. Ai një njëre që është në gjendje me kryu një krem, atëherë, ona nuk besoj që dikush diçka nuk ka ditë për atë përsoj. Së dhe mësë njërës të cilë kanë pas dosje, ose kanë dosje të dhunës, së dhe mësë në familje, ose në rrugë, dhe gjithë mund është viktim dukush tjetër. Gruja, fëmit, një babës, një nani më shumë. Kura i person së mundët mi kontrolu në djenë, atë ka probleme, qoftë të gjeluzis, të smundë, ose në abëzim i alkoholit, ose narkotikve. Atërë, nësajës është në gjende me kërku ndim, atërë dukush duhet me lajmru. Për thamë, kjo e vutja lëheshtje të e mbrojt një tjetërin, pjesa tabu që përmenë ma herët, nuk banë me folë se ku e shia, ose më se kallën që ku e shia, të hajtë që bali ka të lasht e veta, ose hajtë që e veqe ka një dosit i po do mja bu ma kesh, po në regull, po gjithë më viktima në dikush tjetër, pa nevojë. Êshtë jetë në pytje. Po, sigurisht. Po. E, kjo qasja jonë, po edhe mediatike, që me njëherë, pas vrasjes ne duhemi gjithqysh me dhonë një përgjigje pëse ndodhi, që ka ndodhi. Sa kohë duhet lanë që ju profesionistët i bëni jetimet e dirisat të ipet? Ana e kriminologjis na nuk mujmë personalisht për thamë. Nuk mund është milerë aty për aty me japë një përgjegje, nuk bërë me ungutë se nuk i dhimna se ka kaharë që shkarë, po, vërasja është bo, për tash nuk i dhim kush është personi, nuk i dhim që shkarë dhere aty. Mandi, protesta që bërë është shumë e mira për një vedesim krejtë, për zbërë me ungutë se asë një lunë nuk është e njëjtë, asë një vërasja nuk është e njëjtë. Ajo ndërsa nuk ka të bëj me gjininë? Vrasës i nuk ka gjini, që thonë. Vrasja është vrasja, nuk dhe më thonë që është femër ose është mashkull. Po. Për fatë kesh është gjenis femërore, po femërat kesh trajtonë, është të vërtet e këne. Drejtët e tynën është janë ma pak sësa të mashkull, mirë po nuk muna ne me para gjyku rastin, me thonë përdojnë vetëm të femëna. Në është ta kanë qullu momentale. Nuk i dim shkasin se ka ndodhë dhe ndoshta me alarmu minere ose mu që me thonë ka ndodhë për shkak që është gjinis femërore. Njesë ndodhë dhe mashkve, po që këto gjujtje që po borë, mashkve që po gjujtë me zvete, nuk u bo asë një protest. Po. E po. There që po borë një gjithë dhe ditë, nuk u bo asë një protest. E tjere, e tjere. Apo këmëtarë? Po. Ta është të problemi është dikun tjetër edhe nash popullë bëda me shfaq në qatë mënyrë, në regullë është. Ku e kemi na problemi, pëse pëndodhin këto vrasje? Pëse është kjo dhunë? A po na bën kjo jetë dinamike, më të dhunë shumë, më agresiv, më impulsiv në momente dhe... Kërejt kanë rolin e vetë. Ta është nëse shkojmë... Pse po vjen dhe rritë një dhunë të një vrasën, po thamë, gjitho, kretë ka, se cili ka historinë e vetë, se cili ka bazën e vetë, se cili ka arsyunë e vetë, po, më starojmë që këto janë edhe pasojat një kohë shumë gjatë, në pyti hëllë është ta 10 vite, ndoshtojmë pyti 20 vite, ndoshtojmë pasojat që në bartim edhe prej gjenesis tonë, a dënëja jonë, me valarë tonë, gjyshat, është diqka që asë njëherë nuk diskutohet, është diqka që asë njëherë nuk është analizu, kur asë njëherë nuk është diskutu se sa serios është, që shambull një bise që pata maheret me një taksist, dhe për para thaju kina zonë për të madhe, fe ku pi japim bijat ose qka pëmarim. Thash, po,
Plesht i ka mësu jeta gjithçka, se ju tut ku pe japi një vajzë ose kam pe marrin. Po. Edhe e kanë qutë demode. Ta shki me arqë aty. Po, pikrisht. Zhe? Dhe më nuk ka që kurgjë nuk është e rastishmi, kurgjë nuk është parështy, du të pas kujdes, me kanë ki punë, e kanë pe merit, të kush po shkallë. Po. Se vjen dhe rritë kjo. Qarë dosje ka? Nisa atëve nuk kanë thotë. Plesht i kanë dikë të sanë, i te ka që ka pas të arështyje, se s'ka kërkosh as djallë, as vajzë për me që damë. Po. Ma di, koha ka bëtë vetën, e ju demodeje, kjo fanatizëm, po që ku kemi arë. Shumë të më thonë. I kreshtë. Po. Njeri u për njeri e dalla, nuk kemi të njëjtë. Edhe që sot, i kemi edhe probleme tjera, të cilat në përmis internetit njoftohen, pa e ditë që kush është tek është, ai mundet me qenë një dhunues, një vrasës. Ka shumë predatorë, për shumë raste që i vinë forenzik, ka shumë, për shumë pedofilia, shumë rritet, tek ne, shumë e vrejtë që shumë pak flitet, shumë e pas kujdes, vajzat e reja, djemë të ri, për internetit, pse me qenë viktim e një abuzime ose dhunën seksuale, është që është atjetër që më ndjera prendë kur kanë shumë probleme mes një tjetët i haru e fmitë. Po. Nuk banë një haru e fmitë. Ose edhe para fmive. Ose para fmive që ka fyre, ka dhunë. Po. E kuptoj, këtë kemi probleme, po s'pako hatri fmive me se bo gjestit tila, se fmija nuk e kupton. Edhe një fmijë, një tinejgjer, ku nuk e gjenë një grosi në shpe, atëra e ka me lypë dikon tjetër. Po. Grosi që si rrugëve nuk ka. Cili është apeli juaj, me qenë se është muaj e maj dhe muaj e më sensibil për këtë temë, cili dhe është prosia apo apeli juaj? Si konsulent. Të lojmë egun pak, krenarin pak, falë një gabimet, falë një një tjetërit, bërë një pa që sot jemi një sërsjemi. Me dashë një tjetër ma shumë, mas para gjikane, nuk i dim kush është, gjdo njëri ka një gardë, të kalu, qoftë fështirë, qoftë letë, kredi kime një dhimet, momentalin, do është shumë të fellë, do është ka dikush një smunje, do është dikush një sërë është, një mas një sërë sërë, nuk i dim. Këshillat mira, jep një dashni, s'pak jep një respekt, mës para gjykani, është shumë rëndësi të komunikojmë njëni me tjetërin, komunikimi dhe më thonë shumë, mbi gjitha, une gjithmonë thamë ata, mës e banë ata që s'ki qep dikush më ta bo, une mës u gotë, rrës, mës u gotë, ku bëjë dente. Faleminderit. Faleminderit juve. Në pjesën e dytë do të na bashkëngjitet Valza Aliu Hyseni dhe do të flasim për përqendrimin e vëmendjes, retorikën dhe çrregullimet e koncentrimit tek fëmijët dhe të rriturit. A e dini se kur përjetojmë refuzim familjar edhe shoqënor, aktivizohen po të njëjtat receptor në oral si kur përjetojmë dhimbje apo dëmtime fizike. Me ne sot është një eksperte në këto fushë, psikologe shkëlqyme, e cila do të na ndihmoj me i kuptu ma mirë këto qashtje. Kjo është Valza Aliu Hyseni. Mirë se erdhët. Mirë se ju që i falem derit për ftesën. Qëfar ndikon, apo ka ndiku të këfëmijët të cilët qysh në moshë të re, nuk mundet të koncentrohen në asgjë? Mundet që fëmijët të cilët mund kënë që quëtë attention deficit disorder, mundet me qenë ajo që regullimi
vëmendjes dhe hiperaktivitetit, po duhet për cilët, do me thënë duhet të diagnostikohet, së është me atë, dhe pas taj të fillohet të punohet me, në drejtim, do me thënë, me fëmijën. Munden me ardhë, do me thënë, ka, kemi shumë raste ku fëmijët kanë, do me thënë, problemet të tila të në koncentrim, në të folur, në vëmendje. Këto janë nga njëherë dhe të pashpjegueshme, mund të bëhen të gjitha kontrollat, gjithçka është në rregull, po që fëmia përballet me këto, dhe pastaj me ndihmën e logopedit, me ndihmën e psikologut klinik, arrihen që të dekalohen. Mundet që rrugët e transmetimit të informatës në tru, mund jenë që nuk janë të zhvilluara si duhet. Apo janë më të ngadalshme? Janë më të ngadalshme, varet, për shembul, unë punoj me metodën Tomatis. Dhe tek metoda Tomatis ka emrin prej doktorit francez Alfred Tomatis, i cili e ka vrejt se njerëzit kanë veshin dominant, me të cilin e marin informatën. Ata të cilët e kanë veshin dominant të djathtin, ata e marrin informatën shumë shpejt. Edhe kemi pas raste, për shembull, veshin e djathtë. Veshin e djathtë. Kemi raste, për shembull, ku në shkollë ose diku e shohim dikën që e spjegon mësuesi arsimtari mësimin edhe ai e kap më një herë. Po. Është veshi i djathtë, dominant. Ndërkohë që te personat që është veshi i majtë, aty shkon pak më ngadalë. Për shkak se informata e cila perceptohet duhet të shkoj njëherë në anën e djathtë të trurit dhe pastaj të bartët në anën e majtë të trurit dhe në këtë formë. Sa interesant. Zgjatet koha e përcjelljes së informatës në tru. Po. Dhe informata mund të psoj ndryshime. Do me thonë nuk shkon e plot, sikur se të veshi i djathtë direkt. Të veshi i djathtë. Do me thonë tiri, këj proces e nga dalëson. Edhe e shkurton pak. Po. Dhe kjo bëhet, kjo pjesë, do me thonë, zhvillohet derisa fëmija është në barkun e nanës. Dhe nëse nuk zhvillohet atëherë, do me thonë, vinë këto problemet ma vonë. Që ta sharoj që nuk është këtu faji nanës, do me thonë, nuk ka të bëj me që nana ka bo diçka, ose s'ka qenë diçka në regull, jo, po ndodha jo, apo ushqimi jo. Deri tash nuk ka diçka, do të thonë, nuk është arsye trauma as kurrë. Ajo është, do të thonë, një defekt i vogël. Një lind vet. Po. Po që për shembull metoda Tomatis ka arrit që ta rregulloj këtë. Ta rregulloj. Tani metoda Tomatis nuk rregull nuk shëron. Do të thonë është metodë pedagogjike. Mirpo. Truri ynë ka plasticitet dhe kjo e mundson që të gjej rrugë tjera të bartjes së informatës në tru. Do me thënë, një person mund të dëgjoj shumë mirë, po që në Shqipe kemi vetëm fjallën dëgjim, ndërko në anglisht është hearing edhe listening. Një person mund të ketë hearing mirë, po listening nuk e ka mirë. Do me thënë, për cilin e informatës, për perceptimin e informatës nuk e ka në regull. Dhe kjo mund vi edhe si pasoj e qregullimeve emocionale. Jo vetëm se nuk është zhvillu ajo në barkun e nanës, po mund vje dhe si pasoj. Ajo mund të të martë edhe në ndërkohë, dhe pse s'ke lindë me një edhe. Po, se mund shfaqet edhe të fëmijët ma të rritun, ose edhe të rritunit, fillojnë me humbë koordinimin, balansin, gjitha këto, sepse gjithë shka shkon për mes veshit. Dhe me thonë, në trupin ton, në sistemin ton të nervor, shqisa, do me thënë, të dëgjuarit, sistemi auditor, ka dikun 80% të ndijimeve i marim nga jo. Do me thënë, 80% është shumë e madhe. Kështu që përmes metodës Tomatis punohet që përmes veshit, përmes ushtrimit të një muskuli në veshin e brendshëm, të mundësohet krijimi rrugëve të reja për perceptimin e informatës, do me thonë për filtrimin e informatës, se ne jemi të bombardum për informatave për çdo ditë. Edhe njëherë, do me thonë, fëmijët apo të rritëni, si simptom që mundemi me identifiku që e ka këtë problem, është që nuk mundet me u fokusu
ndoshta munden pak më fokusu apo heq? Munden më fokusu pak, munden heq. Nuk munden me najt 5 minuta me shiku një film. Se në moment kur kom qenë e vogël, kur diktojshim në orë të diktimit të mësuesja, kur na ndërprejke dhe vazhdojke për shambo tjetri, e unë e vresha që i hajshin shkronjat. Edhe ndi ka pas shumë në klasë që i kanë hangër shkronjat, si me thonë, i ka fillu shkronjë e parë, po s'kish durim, apo nuk kam ri me i ledzu shkronjë për shkronje. Po, edhe këtë. Ashtë edhe kjo një pjesë e saj? Ashtë edhe kjo, është edhe kjo pjesë e saj. Që e kemi edhe plot vita dhe edhe ma vonë, që edhe për shoqnisë, që thonë që nuk munde me ledzu shkronjë për shkronje. Po, kjo është dhe me thonë ndikon edhe te aftësit psikomotorike. Po. Te ato që jënë globale, po dhe te ato fine. I regulon, dhe me thonë, për me zveshë të matisë. Mundemi me identifiku vetën apo të tjërët, te fokusit, te vëmendja, që nuk munden më përqëndru, që nuk munden me qëndë vëmendshëm, diri sa e mbaron të fjalin me ju ndëgju. Po. Dhe me thonë, apo mësusen, apo diken. E dyta, a shprejt kjo dhe gjatë të folurit, dhe me thonë, me vokabular? Po. Edhe në të folur, apo jo? Edhe në të folur shprejt, e shohim në qdo gjë që ne veprojmë, do më thënë, gati në të gjitha sjellje tona, edhe në proceset kognitive, që është memorjat, menduarit, gjitha këto. A shkakton kjo vonis të fëmija në të folur? Mund shkaktoj vonis të fëmija në të folur, për shkak se, si pas të matisit, atë që dhe gjënveshi e thot goja. Kështu që nëse fëmija nuk e merë informatën e plot, nëse ka me e marë, dhe me thonë, e përcepton një fjallë si ndryshe, a i do të thotë në atë formë, cilën e ka ndëgjuaj, pavarësisht se ne të tjerët po e ndëgjuajmë ndryshe. Pra ndaj është shumë e rëndësishme që të punohet me fëminë në këtë aspekt. Dhe në këtë, si pas metodës të matisë është që ne, truri jonë ka tendencën që të mbroj vetën. Dhe kur truri e përcepton një ambient si të jashtëm, një mjedis si agresiv, atëherë a i do të mbroj vetën dhe do të përdojë qatë... Dhe me thënë e blokon. E blokon. E përdojë qatë filteri, ku ti nuk mund është muas me selektu informatën. Po. Dhe këtu ma ndihyn të matisi me metodën e vetë, me terapinë e vetë. E ju të më thënë jeni sertifiku në... Tomatis. Po, unë jam sertifiku në Tomatis. Se nuk ka rësis me ndëgju ma herët në Kosovë që kemi. Po, është një metodë dhe cila është në vitet e fundit ka fillu që të përhapët ma tepër në botë. Në Francë ka qene pranishme prej viteve të djeta, kuraj vetë Alfred Tomatis e ka përdor dhe e ka zbulu. E këto janë seansa që ju punoni, dhe me thonë me... Punoj me... të gjithë neve që kemi këto probleme. Po. E sa seansa supozohen të jenë brenda vitit? Ajo varët... Që me qenë... Ajo varët nga gjendja e personit. Po. Përshkak se nuk jemi të gjithë njëjtë. Dhe përgjigjen në seansa nuk e kemi të gjithë njëjtë. Do me thënë, se cili nuk mund themi se suksesi njërit do tjetë edhe i tjetrit. Ajo varët shumë nga individi. Deri tash ka shumë raste të cilat janë dëshmu edhe në mënyrë shkencore, dhe me thonë evidence-based, që kjo metodë ka pas ndikim shumë të mirë, ku për shembul e fëmijët të cilat kanë shku të logopedi, përshkak se kanë pas vështirësi në të folur, ose në ledzim, nëse është dashë që seancat të imbajnë një vit të logopedi me kur është kombinu me metodën të matis, puna e logopedit dhe metoda të matis, atër është arritë rezultati për më pak se 6 muaj. E këto, ju i bëni në qëfar forme, dhe me thoni, bëni këto seansa, që i ndihmoni? Po. Në përmes në dëgjimit, po si? Se kom... Po, kjo bëhet përmes dëgjimit të muzikës, e cila është muzika e Mozartit kryesisht, muzik klasike, por që përshkak se kemi njerës të cilët
mund të kenë të folur monoton. Mund të... Qëka është ajo? Folur monoton është kur nuk e ka ritmin e zërit, nuk e ka ritmin e gjuhës, se cila gjuhë ka ritmin e vetë. Po? Dhe ka persona që fillojnë me humbë këtë ritëm. Atëherë praktikohet që të mësohet edhe, të ndëgjohet më falni, edhe valsi, apo dhe marshi, ushtarak, do me thënë. Pse, sepse janë ritmet të cilat e mësojnë trurin që dhe e ushtrojnë, do me thënë, veshin për ti dëgju. Pastaj, këto ndikojnë që të përcilët informata me e plot në tru, dhe sidomos Tomatis punon edhe tek ajo që e përmenda ma herë tek veshi, ku e zhvillon veshin e djatë që tjetaj dominusi. Dhe informatat përcilët ma shpejt. I majti është, e kemi në regull, punohet edhe me të majtë. Me dy veshë punohet një të nko, po që tentohet që të veshë i djatë të jetë pak më shumë fokusit që në rastit kur kë veshë nuk është dominuës. Po, sepse ajo është primari. Ajo është primari. Okej. E këto janë, do me thonë, metoda në përmes muzikës klasike. Përmes muzikës. E shka nëse atyune nuk ju pëlqen muzika klasike? Deri tash nuk kemi pas raste që të mos ju pëlqej, ka raste kur fëmit, për shembull, nuk mund të adurojnë. Në fillim. Në fillim, dhe pas taj duhet normalisht nga dal ga dal për mes lojës. Kjo gjithë kohës preferohet që fëmija të jetë të bëj loj, për derisa 1 orë e 20 minuta është programi. Varsish prej fëmi, sepse fëmi të vegjel, do me thonë 4 vjetë, 3 vjetë, ata duhet më shkurt e kanë programi, se s'ka në zdurim, po edhe është bëhet shumë. Përshkak se aj kjo duhet kuptu si ushtrim i veshit dhe trurit, si kurse kur shkojmë në gjim për trupin. Pra ndaj edhe është e caktume, me sa seansa duhet me qenë, sa e përbalan. Do me thonë, ata duke i ndëgju muziken edhe luin. Po, ndëgjojnë muziken edhe luin, mundën me luit, mundën me bizatu, por që nuk duhet me pas qasje në teknologi. Edhe gradualisht kjo e bën efektin e vetë. Gradualisht e bën efektin e vetë. Fillohet me u rikthy koncentrimi, apo jo? Po. Me pas vëmendjen mëse, me pas... E këta të gjithë, ata të cilët nuk kanë, dhe më thënë, kanë këtë problem. Si kanë arrit me studiu, me mësu, apo e ka pas 50 herë ma fështirë, se sa ajë tjetër që kanë dëgju me, si së thëtë ju, me të veshin e djatë. E kanë vështirë, sigurisht që e kanë vështirë, disa kam që e lënë shkollën krejtë, nuk e vazhdojnë, për shembë. Disa të tjerë janë të doptë, jo pse nuk kanë inteligencë. Do me thunë, kjo s'ka lidhje me inteligencën. Po, ata mundën me qenë super inteligentë. Super inteligentë mundën me qenë, po që këto i pengojnë. Për shembë, nëse dikush kam vështirësi në të shprehur, të asaj që po e mendonë, atëherë kompleksohet, nuk mund të shpreh dhe të tjerët, nuk munden me kuptu potencialin e ti. E bulizojnë. E bulizojnë dhe pastaj vinë ato tjerët, depresioni, angthi, gjitha. Deri të vetvrasja. Po, sepse tek ne, po dhe në shoqërit tjera, po tek ne sidomos është ajo që fëmija si mos mundet me u shpreh. Atëherë me njëherë shikohet si i smut mental, ose shumë shpesh e dëgjojmë termin budala, e të tjera që etiketojmë fëmin, ndërkohë që fëmija ndoshta ka inteligent të lartë, për nuk po mundet që ta shprej atë. E fëmija bilbizon, kur fillon me bilbizu, se s'mundet me u shprej, edhe kjo është një pjesë e kësaj. Edhe kjo është pjesë e kësaj, do me thonë, të bilbëzimi është pak, trajtimi është më i vështirë, të bilbëzimi, po. Por prapë ka sukses, nëse përqëndorët, më thonë... Ka sukses, po duhet punohet ma shumë. Të bilbëzimi bëhet, sidomos kur fëmija njës të rritët, bëhet pjesë e individit bilbëzimi. Dhe pa vedishëm, shumë individ nuk, vetë nuk elshojnë bilbëzimin, do me thonë. E shojnë si t'i parë të tyre, po ata shkojnë në seansa, ata janë të interesum që ta shmangin, ta eliminojnë bilbëzimin. Mirë po, është e vështirë, është në natyrën e njeriut. Të me thënë, e ka bindë
vetën që është pjesë e tij. Është pjesë e tij së saj edhe. Po. Ka raste kur në përditshmëri personi, fëmiu apo kushdo që flet bukur rrjedhshëm. Por në momentin kur është po e marrim shembull te drasa e zezë del më pyet te profesori apo është para një audiencë, fillon e belbëzon. Po. A është kjo problem i shprehjes? Apo, se dhe kjo ka të bëj me emocionet? Me emocionet, definitivisht, me ankthen po. Që para të tjerëve të flasë. Po, të gjitha këto, do me thonë, janë probleme me cilët fëmijët po dhe të rriturit përballen, dhe fatmirësisht ekzistojnë tashmë mundësi që të trajtohen. Është vetëm se prindërit dhe vetë personat duhet të informohen dhe të edukohen për to. Është shumë e rëndësishme. Po. Te këto raste, ndodhë që edhe kur këndojnë, nuk belbojnë. Këndimi është ma i lehtë. A ka kjo të bëjë edhe me këtë formën e tomatisit, që të me thonë e përdorë muzikën për me i rehabilitu që atë pjesë, apo me shëru? Ka mundësi që me muzikën ndihen ma mirë, dhe kur ndihen ma mirë, ma ndë janë edhe të lirë. Ka persona që thojnë që kur e ndëgjoj muzikën, unë bohem tjetër person. Kur këndoj, më duke si kur me qenë dikush tjetër, do me thonë. Ka edhe rastet të tila, po të kjo të tomatisi është përdoret, do me thonë, mjetet me cilat punojmë, bëhet për cilja e tingujve përmes eshrave, po edhe përmes ajrit. Do me thonë se ne dëgjojmë përmes ajrit, veshi normal. Po që me ndëgjuset specialet të tomatisit, bëhet për cilja përmes një metali në kokë i cili vibron. Sepse zhvillimi i dëgjimit, i sistemit auditor, në barkun e nanës bëhet përmes eshrave, sepse fëmija është në langë, nuk ka mundësi me ndëgju përmes ajrit. Së interesant. Pas lindjes ne dëgjojmë për mesajrit. Ndërkohë që krejt zhvillimi bëhet për meseshnave, dhe këtë e ka tomatisi, du me thonë, për mes ashtjet e dëgjën dhe ka një vones, ma të pastaj vjen për mes veshit. Po. Kjo për mes eshnave e përgatit vendin për me ardhë informata për mes ajrit. Du me thonë që ajo pjesa metalike që e mbëhet sipër, apo? Po. Ajo e bën qëtë loj vibrimi. Apo? Vibrimi. Dhe nëse e afron për shembull veshin e dëgjon muzikën vetëm përmes vibrimit. Kështu që këtë e ka specifike. Do të thonë ajo nuk është sikur dëgjuese tjera. Jo, nuk është sikur dëgjuese tjera, po mendoj ka edhe po një. Po e ka edhe pjesën tjetër. Pastaj muzika që dëgjohet nuk është thjesht muzikë e Mozartit, mirëpo është muzikë e cila kalon nëpër filtra. Po. E filtrat janë në atë formë që të në kohën e surprizon trurin, se truri ka tendencën që ta di që ka do të vi më pas. Dhe kur e din që ka do të vi më pas, fillon relaksohet truri. Për shembul, kemi vrejt në orë të mësimit, spjegon mësusja për shembul, edhe fëmijët gati si binë gjumë. Pse se truri e din që ka po vjen. Po, edhe tonalitet e shi një. Po, po nëse dikush bën kështu, atër të gjithë. E këtë efektin e surprizës e ka automatisi përgjatë gjithë seancës. Dhe në këtë formë e mban trurin të zgjuar. Dhe rekomandohet që pasi të mbahet seanca në tomatis, të vazhdohet me aktivitetet tjera, për shembull te logopedi, apo te psikologu klinik, që të punohet, sepse fëmiju atëherë është e ka... E ke zgju, i ka të hapun atë gjitha rrugët për me marë informatën. Këtë dhe pastaj në kohë më gjatë e rregullon, do të thonë, trurin që të pranojë informatat më shpejt. Të fëmijët që janë autik. Po. Mundet me ndihmu. Në fushat të cilat i mbulon metoda automatis është edhe autizmi. Unë vetë nuk punoj, do me thonë, nuk kam punu me fëmijë autik, por që të tjere, do me thonë, profesionistët e tomatisit kanë shumë raste që punojnë me fëmijët autik dhe të regojnë për suksese. Natyrisht nuk mund të eliminohet, por që është e rëndësishme që të kuptohet se
këta fëmi duhet ti aftësojmë për jetë, duhet ti aftësojmë që të jenë pavarur, të abëjmë jetën sa më të letë që është e mundur, dhe këto, pastaj këto terapi shërbejnë për këtë punë. Të me thonë, kom frejtë disa herë të fëmijët që për shembo të mundosh me u afru, me i bot një lojnë, me vizatu diçka, po asë që të regjistrojnë që je pronë. Mm-hmm. Edhe pësi ju drejtosh, me i pyt diçka, me lujtë, të me thonë, a ishtë i fokusu më se ajo në lojnë e vetë, ose në diçka, po fakt, nuk i të lenë me kuptu që je që ekziston, si kur me thonë, në abstrahon gjithve në dhomë. Është qala për rast për autik, fëmi, apo fëmi që jo, nuk dihet që ka ndoni? Që nuk kemi njëri. Si, që ka në len me kuptu, a i gjest, ju një herë, mm-hmm. o për shambull disa herë. Që ka në këtë rast me po, a i që ti vogël, po. Po prindi, si me reagu në këtë rast? Prindi duhet ta përcjell për të gjitha shenjat, do me thonë që tregon fëmija. Në rast se e thret me emër dhe nuk përgjigjet, po. Atëherë, diçka nuk është në rregull, do me thonë. Po. Nëse kjo përsëritet disa herë, nëse prindi e ka kontrolu, nëse ka dëgjimin të zhvillum, ose jo fëmija, apo nuk i kushton vëmendje, është përqëndru, atëherë mund t'jen shenjat e autizmit, por që vetëm me një simptom nuk ka mundësi që të diagnostikohet. Duhet... Si sinjal që të përcilët... Me shiqu se ku është problemi. Po, të përcilët po. Për shenja tjera që eventualisht mund t'i japë, të cilat mund të në mos me qenë njëjtë në ku. Po që me kalimin e kohës mundën me fillu edhe me u paraqit. E te këtë fëmi që nuk për shembull prindrit brëngosen që fëmija ende s'po fol, u vënu. Që ka ndodhë aty? Janë moshat, dhe me thonë, të cilat për afërsisht, dhe me thonë, ka fëmi që pak ma herët, pak ma vonë, po aty dikun sillet. Nëse mbrin moshën, 2 vjetë dhe fëmija nuk ka fjallë, nuk mund t'i lidhë fjallët bashkë, atëherë duhet me kërkundimën pa tjetër. Sa ma herët, intervenimi sa ma i hershëm, atëherë prognoza për përmirësim është shumë e mirë. Pra ndaj nuk duhet me elonë, nëse veç ka dyshime që ka një vonesë dhe nuk është me bashkë moshatarët, atëherë duhet me kërkundimën e psikologët. E te këta fëmi shumë të veqin, që ende nuk e mësu me folë. Mm-hmm. A mundet me pas raste që kanë, që ai fëmi pëson depresion, apo kanë do një angst, ku mundet prindi me identifiku, kur a i zdin me tregu qëfar problemi? Fëmija, nëse, du me thënë, nuk e di për në Kosovë, po jashtë e di që ka raste ku fëmija, për shembull, abuzohet dhe pastaj mund të paraqiten ato shenjat e fëmija. Po që testet, për shembull, të inteligjencës dhe testet të tjera të zhvillimit fëmis mund të bëhen që nga mosha krejt e vogël, dhe me thonë prej lindjes fëmis, mund të bëhen dhe ekzistojnë ato dhe bëhen edhe në Kosovë. Kështu që nuk është e pamundër që ta dim në cilin stad është fëmija, edhe nëse zhvillimi po shkon si duhet, për shkak se ekzistojnë testet të cilat mund të bëhen. Ne hasim apo kemi ndonjë prind, ndonjë familjar i cili ka qenë i sëmur nga Alzheimer apo nga demenca, edhe si bëhet që shumë prej neve fillojmë që të kemi stres, të bim do shta edhe në depresion prej frikës se edhe unë do të trashëgoj Alzheimer apo ndonjë sëmundje tjetër që mundet me qenë trashëguse. Po, shumë sëmundje, do me thonë, të shëndetit mendor kanë bazë gjenetike. Dhe jo rastësisht, do me thonë, edhe nuk është pa arsye kjo frikë e jona që mund të përprekemi edhe ne. Por është e rëndësishme që të
në rast se kemi një familje dikënd, atëherë ta, se po e përsëris vetën shpesh, ta edukojmë vetë vetën, të informojmë sa më mirë për të gjitha simptomat, për shkak se demenca nuk zhvillohet aty për aty. Ajo kalon në faza. Faza e parë është gati e pavrejtshme, për shkak se nuk ndikon në funksionalitetin e individit. Dhe më thënë, nuk e prish rutinën ditore. Mund të individi mund të haroj diçka, pak ma shumë, kemi raste ku thëmë, po haroj shumë, ose mund të... Se në gjithë mund jalom ngarkesës ditore, stresit në punë, ajo kjo, në dështë për këtë arsye po haroj shumë. Mirë po të më thënë, duhet me qenë të vëmendshëm që me marrë dhe këto parasysh. Nëse kemi vështirësi, filloj me pas vështirësi që ti gjejmë fjallët, ti të flasim, pas taj fillon faza e dytë, ku pak ma tepër fillon haresa, harojnë qka me këndjemi taku dje, për shembull. Të gjitha këto janë, dhe pas taj vinë ato ku mo veç e faza e tretë, ku veç ndikon në funksionalitetin e individit, në pamundësin që ajtë jetoj i pavarur, atë e që është bonë. E amë të një edhe pi stresit me fillu ma shumë e haru, pri frikës që... Nëse po supozojmë nënën, e kom pas të sëmur nga Alzheimer, edhe të është fillon simptomat me më shprej mu, a mund të mi edhe na vetë me e smu vetën prej stresit se të është gjdo fokus e kemi aty, si burem. Dhe jemi të mendimet negative, që zërim rënda nesh. Duhet, dhe me thonë, me i përcjell dhe duhet me bindë vetën se ato simptomat të cilat i ke janë reale. Dhe me thonë, nuk është se ti po i paramendon, mirë po janë reale, janë aty. Duhet të bëhen kontrola. Dritash gold standard për demencën dhe Alzheimerin është rezonanca magnetike e trurit. Aty fillojnë të shihën ndryshimet. Të me thënë, me rezonancë magnetike në mundemi me identifiku. Mundemi me identifiku. Pak. Tani, nëse do tjetë, mundi identifiku demenca tani, nëse do tjetë Alzheimer, apo qka, kërkon një qasje. E qëfar moshe mundemi me bo? Nga mosha 40-50 vjeqare, pëse jo, duhet bëhet në rastet, sidomos kur kemi dike në familje, por edhe nëse të duket se ke simptoma, është mirë të bëhet, përshkak se ka mundësi që të merën masa preventive, që ndoshta me ndalu jo, mirë po që mund të ashtynë, me nga dalsu, edhe që mosha, dhe me thonë, që tjetohet sa ma mirë në atë mosh. Është shumë rëndësishme pastaj se në momentin që e mervesht që ka diçka një lëvizje, atëherë duhet me fillu me ndryshu stilin e jetës, ushqimin, dieta, shumë rëndësishme. Duhet mbaj truri gjatë gjithë kohës në aktiv, të mësohet gjdo ditë diçka e re. Shumë rëndësishme që të mos ndalohet aktiviteti. Po, sepse sugjerojnë, shumë shpesh kam lexu që sugjerojnë të mësohet një gjuhë e re. Po. Sepse ajo në mbanë. Apo të punohet pundore, nëse me shkujt nuk punohet pundore. Duhet të fillojmë ti thejmë edhe këto tabu që me shkujt nuk punohet pundore. Aktivitetit tjera, cilat janë ato që mësë shumë ti e stimulojnë, që shme thënë, aktivitetin në trunën tonë? Gjithë sësit diçka e ri, gjithë sësit me umarë me një aktivitet. Mundet edhe që me lujtë shahë, për shembo. Êshtë një lojtë që të... Duhet të ankohën me u angazhu dhe nuk të lenë, du me thonë, me pushu. Po i rikëthemi prap muzikës. Po. Në fillim e në mbarim. A është se dhe muzika ajo që mundet, du me thonë, me mbajtë trunin aktiv, me ndihmu në këtë drejtem? Apo me nga dalsu procesin e... Unë mendoj që gjithë shka që personin e bën me undi mirë, duhet me praktiku. Pse jo, nëse është muzika që ajo që të disponan, që ajo që t'jep knatësi, atëherë, pse jo, duhet sa ma tepër me ndëgju edhe. Kjo që muzika kështu me tomatisin,
nuk e di sa munden mu lidh, po që është e rëndësishme, dhe me thonë, në të dyja rastet, që të mos i bëjmë me zorë, dhe me thonë, t'i bëjmë me knatësi. Ajo është më rëndësi, sepse çdo gjë që bëhet si detyrë, atëherë nuk e ka më efektin e vetë. Po, dalimi në mes të demencës edhe Alzheimer. Po, demenca shumë shpesh përzihen këto dyja, dhe me thonë njerëzit mendojnë se është e njejta. Demenca është si, me thonë, një ombrell, është më e madhe. Alzheimeri është një nga sëmundjet që shkaktojnë demencën. Me thonë, është një nga shkaktarët, sepse demenca mund vijë edhe nga sëmundjet vaskulare. Mund jetë edhe nga mbledhja e një proteine në tru. Kështu që janë të ndryshme. Njëra për tyrë është Alzheimer. Mirë po, në 80% të rasteve, si pas organizatës shëndetësore, botërore të shëndetësis, 80% e rasteve të demencës vinë nga Alzheimer. Dhe në vitin 2022 kanë qenë dikun 55 milion raste në të gjithë botën, dhe në gjithë vit shtohën nga 10 milion raste me demencë. Kështu që është bërë si epidemi. Për fund të mundohemi të shka me lanë si amel. Se kemi fillu pak me u friksu. Cila është porosia juaj për shëndetin mendor? Kujdesin. Kujdesun e për vetën, sepse nëse nuk kujdesin e për vetën, vështirë do të kenit kujdesin e për të tjerët. Edukohuni, informohuni sa ma tepër për shëndetin mendor, mos e gjykoni askënd, jeni aty për personat e afërt, të gjithë kemi nevoj për një krah ku të mbështetemi. Faleminderit. Faleminderit atë për juve. Sa kuptuam sonte, shëndetin e mirë mendor, askush nuk e ka të garantuam, as të sigurt, as njëni prej njëve. Njëjtë, si kur shëndetin fizik. Andaj, ju lusim që kur të hasni në një person, si që thatë edhe valza, i cili vuan nga ndonjë që regullim e ndorë, zgjatin i dorën, jepin një pusqeshje, që ndroni pranë, silluni me të si një prind me fëmijun, sepse pavarësisht nga mosha, gjithë kemi nevoj për siguri edhe për kraje. Faleminderit që në përcollët. Shihemi javën tjetër në të njëjtën kohë e në të njëjtin vend. Natën e mirë.